Me zotin Fatmir Sopi, ish komandantu UÇK-s, ndajmë sot një bisedë na bashkohet në këtë lidhje të drejtë për drejtë. Mirë se vjen kënaqësi si që jemi ne. Faleminderit për kohën. Mirë se u gjej. Zoti Sopi, kur dëgjoni krahasimet të tilla si Kosova, si Ukraina, Albin Kurti si Volodymyr Zelensky apo Aleksandar Vučić si Vladimir Putin, çfarë mendoni? Unë mendoj se është thirrja se do të ketë luftë, se do të përgatitemi për luftë, janë të glorifikim i situatës, sepse situata nuk është e tillë. Unë si ish luftëtar i ushtrisë shirintare të Kosovës, mendoj se Serbia në Kosovë e ka humbur luftën që në vitin 1999, kur ka nënshkruar kapitullimin në Kumanov. Thirrja se edhe friksimi i edhe investitorëve edhe i popullit në Kosovë, se do të ketë luftë, se do të ketë telashe me Serbinë, unë dhe bashkëluftëtarët e mi nuk ju besojmë, duke pasur parasysh se këtu është garante e kufive dhe e rendit të qetësisë më forca më e madhe ushtarake në botë, NATO-ja, e cila për që prej luftës së Kosovës, të udhëhequr nga ushtria shirintare e Kosovës, e ka qenë aleate me ne dhe ka ndihmuar që lufta jonë të shkurtohet dhe liria të vijë sa më shpejt. Por ju, kur thoni që Serbia e ka humbur luftën që në 99-ën dhe ne dëgjojmë të paktën në dy javët e fundit të përsëritura thirrjet për pasiguri, për stërvitje në kufi, për dron që kontrollojnë edhe për gjojnë, për Vučić që thotë se Albin Kurti me zipret të vesh rrobat e ushtarit, do thotë që diçka po zjen. Ju keni informacione, zoti Sopi, apo mendoni që janë vetëm deklarata që bëhen për përfitime, për interes politik të brendshëm? Ne mendojmë se këto janë për deklarata për konsum politik të brendshëm, sepse shteti Serbis ka të drejtë të ushtarë ushtrinë në vetë të përgatitet sa të dojë, mirë po edhe forca e sigurisë e Kosovës në bashkëpunim me forcat e NATO-s, unë jam i bindur se është e gatshme që të bëjë ballë çdo sulmi në qoftë se i jepet urdhri nga shteti i ynë. Dakord, por nëse Serbia stërvitet, a nuk duhet të stërviten edhe forcat e sigurisë së Kosovës? Dhe sa janë sot ato? Sa kapacitete kanë për t'ju përgjigjur kësaj Serbie me gati 25.000 ushtarë? Unë jam i bindur se deri ajo nuk do të vijë, sepse sulmi ndaj Kosovës është sulmi ndaj NATO-s. Dhe ajo nuk do të vijë. Sigurinë mbi Kosovë, sigurinë mbi territorin dhe kufit e Kosovës, që nga viti 1999 e kanë marrë forcat e NATO-s. Kur sot e shihni Kosovën të përfaqësuar edhe në NATO, ndonëse jo pjesë antare, zoti Sopi, si ndjeni si ish komandanti UÇK-s? A e shihni Kosovën realisht pjesë një ditë të NATO, sidomos në këto kushte trazirash dhe pasigurish mes Kosovës edhe Serbisë? Jo më kotë e bëra atë krahasimin pak më parë, po e diskutoja edhe me një dëftuar që kisha në studio, Kosova si Ukraina, edhe Ukraina në mes të luftës kërkoj që të antarsohet në NATO. A mos ndoshta do të ishte mirë që edhe Kosova ta shfrytëzoj këto moment? Jo, është e vërtet se Kosova duhet të bëjë përpjekje maksimale që të jetë edhe de jure, edhe de facto pjesë e NATO-s. Ndërsa, ne që nga lufta e jonë, që nga vitin 1999, e kemi konsideruar NATO-n, ne si ushtarë të ushtrisë shirintare të Kosovës, si aleat tonë, si aleat i cili me aviacionin e ti, e kemi konsideru si aviacionin e ushtrisë shirintare të Kosovës, ndërsa, ushtria shtirintare e Kosovës në atë kohë konsideroje si forca toksore NATO-s. Pra ndaj ka qenë kjo lidhëmëri dhe i kemi ne besnik pakëpunimit, siç edhe i jemi mirë njës gjdo qytetarë Republikës Kosovës angazhimit të NATO-s për përfundimin e luftës dhe shtirimin e Kosovës. Si ndjeni, zoti Sopi, që pas asaj që keni përjetuar, ju e keni përjetuar edhe në lëkurën tuaj luftën e UÇK-s, glorifikimin e saj në vitet që pasuan, edhe baltën që u hodhën ndaj disa prej tyre, apo që ende po mundohet të hidhet me akuza edhe në gjykatën e Hagës, e deri
në kërcënimet dhe paralajmërimet ende sot në kufi mes dy vendeve, sidomos pas ngjarjes së Banskës një vit më parë. Si ndiheni kur ende pas 25 vitesh përjetoni dhe dëgjoni po të njëta deklarata, ndoshta edhe nga i njëti person, dikur ish ministri i propagandës sot presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić? Ne normalisht që nuk ndihemi mirë kur i ndëgjojmë ato deklarata, mirë po jemi të bindur se ushtria çlirimtare e Kosovës ka bërë një luftë të drejtë, çlirimtare, të pastër si loti dhe lufta ka qenë domosdoshmëri. Lufta neve nuk ka imponuar. Pas përpjekjeve të popullit ton me metoda tjera, me demonstrata, me angazhime politike dhe organizime të pushtetit paralel, erdhi në moment që kërkoi edhe rrokja e armëve që vendi ynë të jetë lirë. Por në atë kohë reaguat, sot mendoni që interesi do të ishte po i njëjtë me atë që nuk e di si e morët vendimin ju në atë kohë për të luftuar, zoti Sopi, dhe si mendoni se ndikohen sot të rinjtë, e kanë të njëjtin mentalitet si ju në 98, në 99, apo ndoshta edhe shumë më herët? Unë mendoj, po, ne kemi vepruar edhe më herët, normal se gjithmonë Kosovë ka pas organizata të cilët kanë punuar në drejtim të organizimit të luftës dhe çlirimit të vendit. Unë jam i bindur se çdo qytetar, çdo luftëtar i ushtrisë qytetare të Kosovës, por edhe çdo ushtar dhe çdo qytetar i Republikës Kosovës ka borx që ti në qovë se kërcnot vend yn, adhe yn, ka borx që ti delë në përkraje, në ndim dhe të jeti mobilizuar. Borxin ndaj atdheut e kanë kryer vetëm ata shokë tanë të cilët kanë dhënë jetën për liri e ata janë dëshmorët dhe herojtë tanë. Po ata që janë sot në Hagë dhe përballen me akuza? Kjo është një padrejtësi e madhe që po i bëhet ushtrisë qytetare të Kosovës. Thuhet se nuk po gjykohet ushtria qytetare të Kosovës, mirë po unë konsideroj se po gjykohen bash ushtria qytetare të Kosovës, sepse atje janë krenet të kryesor të ushtrisë qytetare të Kosovës, të cilët nuk kanë asnjë faj, mirë po kjo gjykatë është më tepër gjykatë politike dhe e ndikuar nga lobi ruso-serb, të cilët me pagesat ndryshme kanë angazhuar atë senatorin Zvicran Dik Marti që të hartoj një deklarat në Parlamentin Evropian, një rezolut e cila ka dalë të jetë nga një eshtër total, sepse asë nga shtëpia verë që është përmendur në Shqipëri dhe asë një element i atyre akuzave nuk është vërtetuar ende nga hetuesia dhe asë nga gjyqësia. Nërsa sot, gjykata e Hagës ka kalu krejt në diçka tjetër, merret me kush kujna e ka dhënë një shuplak. Dakord, zoti Sopi, ju falenderoj shumë për kohën dhe që na kushtuat këto minuta. Shpresoj të kemi edhe herë tjetër pjesë të A2CNN. Ishte kënaqësi. Ju falenderoj shumë. Përshëndetje.